Dëshironi flokë të gjatë dhe me volum, ju duhet vetëm një limon. Shumë goca do të donin që të kishin flokë të gjatë, por mendojnë se kjo është vetëm një ëndërr që nuk mund të bëhet realitet. Ka disa mënyra që mund të përdorni për të forcuar dhe rritur flokët tuaj. Tek flokët me yndyrë, limoni ndihmon në balancimin e prodhimit të yndyrës. Kjo bën që të rritet kolagjeni dhe përmirësojë rritjen e flokëve. Lyeni kokën me lëng limoni dhe masazhoni skalpin. Mbajeni 10 minuta dhe më pas lani kokën. Do të shihni shumë shpejt rezultate. Vaji i limonit dhe lëngu i tij promovon rritjen e flokëve, ndihmon në luftën kundër zbokthit dhe parandalon thinjat tek flokët tuaj. Lëngu i limonit është i pasur me shumë lëndë ushqyese, acid nitrik, i cili nuk lejon që fija e flokut të dobësohet, kalcium, magnez, vitaminë C dhe secila prej tyre është e dobishme për rritjen e flokëve tuaj.